Përshëndetje, jemi përsëri me matematikën e klasës së 9, por tani jemi me temat e përsëritjes për provimin e lirimit dhe kemi marrë si temë fuqit dhe japim disa shembuj që do na orientojnë për provimin në fund. Rasti i parë konsiston në bazat e njëjta kur shumëzohen, fuqit mblidhen. Konkretisht, 7 në fuqi 2 herë 7 në fuqi 10 herë 7 në fuqi 15. Duke qenë se bazat janë të njëjta dhe baza 7, fuqit mblidhen me njëra tjetrën. 7 në fuqi 2 plus 10 plus 15. Rezultati del 7/27. Vazhdojmë me rastin tjetër, 2 në fuqi 3 herë 2 në fuqi 5 herë 2 në fuqi 7. Baza është e njëjtë, 2, fuqit janë të ndryshme. Dhe këto mblidhen me njëra tjetër pasi bazat shumëzohen. Atëherë, 2 në fuqi, 3 plus 5 plus 7, rezultati 2 në fuqi të 15. Rasti dytë kemi rastin e raportit. 4 fuqi 8 për mbi 4 në fuqi të 3. Në këtë rast, bazat janë të njëjta, pjesëtohen dhe fuqit zbriten nga numëruesi në emërues. 4 në fuqi 8 minus 3, 4 në fuqi të 5. 4 në fuqi të 5. Atëherë, vazhdojmë rastin tjetër. 5 në fuqi të 12 për mbi 5 në fuqi të 8. Edhe këtu fuqit spresin njëra tjetër, rezultati del 5 në fuqi të 4. Kemi një rast tjetër, 7 në fuqi të 7 për mbi 7 në fuqi të 7. Këtu bazat janë të njëjta, fuqit po ashtu janë të njëjta. Rezultati del 7 në fuqi 0. Dim që çdo numër që është në fuqi 0 del 1. Marrim rastin e trajtave të thyesave kur ne do kryejm veprime edhe në shumëzim, edhe në pjestim, kur bazat edhe shumëzohen edhe pjestohen. Kemi një rast të tillë. 2 në fuqi të 5 herë 2 në fuqi të 3 herë 2 në fuqi të 4 për mbi 2 në fuqi të 10 herë 2 në fuqi të parë. Hapi parë që ne bëjmë, kryejm veprime në emërues dhe në numërues. Më pas, të dyja së bashku. Në numërues, mbledhim fuqit, 2 në fuqi 5 plus 3 plus 4, kurse në emërues, 2 në fuqi 10 plus 1. Rezultati del një thyes, 2 në fuqi të 12 për mbi 2 në fuqi të 11. Këtu ne zbresim fuqit. 2 në fuqi 12 minus 1, del 2 në fuqi të parë, varas 2. Pra, çdo numër që është në fuqi të parë, del vetvetja. Kemi një rast tjetër, kur këtu kemi përdorur klapat. Në rastet kur kemi të përdorur klapat, fillimisht ne bëjmë veprime brenda klapave, eliminojmë ato dhe më pas japim rezultatin. Konkretisht, 3 në fuqi 4 herë 3 në fuqi 5, pjesëtim për 3 në fuqi 3 herë 3 në fuqi 6. Kryejm veprimin brenda klapave, i mbledhim fuqit dhe më pas realizojm pjesëtimin. 3 në fuqi 4 plus 5, mbledhim klapën, pjesëtim për 3 në fuqi 3 plus 6 edhe këtu brenda klapës. Rezultati del 3 në fuqi 9, pjesëtim për 3 në fuqi 9. Duke qenë se bazat janë të njëjta dhe jemi në pjesëtim, fuqit zbresin njëra tjetërën. 3 në fuqi 9 minus 9 del 3 në fuqi 0. Thamë që çdo numër që është në fuqi 0, rezultati del 1. Shpresoj ta keni kuptuar dhe këtë temë, bashkë rrëfaqim.